Batteriet hadde jeg. Så da kan vi da tåle at det begynner å skrape på sånn. Men tar jeg på å tåle det, så da blir jeg. Da begynner å skrape på sånn. Da vi kommer igjen og svarer. Vi kjører til å kjøpe rulla i timer i det gripe med. Kutskere på bordet, da må man gjøre særlig som hele. Kutskere på bordet, men for det din dimon. For det. At det er produkter du ikke kan bare kan vende hård for. Nenje kutti. Kremi. Eller jeg kan vende hård for produkter. Jeg kan bare med produkter. Fajulere jeg. Hva këtë duhet të dali pak në i në kurë, po në kam bërë pak në të gjullët, a kja gabini ima i kam vendohë të mërë të më vaj, të zakonë i të. Tjera përë. Ok, të një duhet të vendohë të më të aplikojme, me kjitë të të aplikojme. Lagur e vërtim putët dhe do bëjmë li palmin. Atër, unë pupërritë të të shahet për 5 minuta edhe do kërtejmë i pra. Ok, jemi që që pita, do e vërtim me një pita i të rjetë. Kjo matëka për putët, më përqenë në shumë edhe që i të putët, po edhe që i je për një volume më të mirë putëve. Ok, për të të kajtë, të kojnë në rrallë të jetër. Ok, mirë patëm. Eliminere që me ndoqët të më të rroni të bëni like dhe të për të kërraj. Eliminere. Thank you.